Dy fushat më të rëndësishme në jetën tonë janë partneri dhe bollëku parat. Për të dyja këto fusha do flasim në Zoomin e datës 13 në orën 8 në darkë me orën e Shqipërisë dhe në 9 me orën e Greqisë. Dhe do jemi një grup i vogël, vetëm 10 veta, ndaj shpejto të rezervosh vendin tënd. Çfarë do mësosh në këtë Zoom? 1. Do mësosh pse të bllokohen parat në bazë të ditës të ditëlindjes, si t'i zhbllokosh ato, çfarë pikërisht duhet të bësh, akoma dhe profesioni që ty të sjell më tepër para dhe t'i shumëfishon. Në të njëjtën kohë do mësosh kodin e bollëkut që bëhet një herë në jetën tonë, e yllin e fatit, do ta mësosh dhe yllin e fatit, do të thënë dhe që mund ta aktivizojmë dhe atë. Në të njëjtën kohë do flasim për marrëdhëniet, pse një partner ty ta vështirëson jetën dhe si mund të dalësh nga kjo vështirësi dhe si mund të tërheqësh partnerin ose si mund ta kuptosh kush është ai partneri i përshtatshëm për ty dhe të mos humbësh kohën kot. Në të njëjtën kohë do mësosh dhe 21 dinamikat pse të bllokohen marrëdhëniet dhe kush është partneri ideal për ty. Edhe shumë e shumë të tjera. Prandaj shpejto të zësh vendin tënd. Dhe do isha shumë mirënjohëse këtë video ta shpërndani në rrjetet sociale, të më ndiqni këtu në TikTok, gjithashtu dhe në YouTube, Flutra me Fat 333, dhe të komentoni në çfarë dite jeni lindur dhe mund të më shkruani në Viber, WhatsApp dhe Telegram për më tepër informacione dhe për të marrë link për ditën e mërkurë. Shpejtoni se kanë ngelur vetëm 3 ditë dhe kemi vetëm 10 vende. Ju dua shumë, ju përshëndes, ditë të mbarë dhe javë të mbarë.